Atëherë yje. Si fillim një herë keni shumë fansa në studio që ju mbështesin edhe që ju duan që të jeni në finale. Sido qoftë në këto momente, vetëm njëri do të zbulojë nga ju të pestë se kush shkon në finale. Ndryshe nga herët e tjera, pavarësisht se në zarf ndodhet emri i atij o asaj që shkon në finale, nuk do ta mësoni nga E kam zënë Arbër, e kam zënë. Nuk e po, shef pra. dot. Kam vënë gishtin se të jetë për ty. Nuk do ta zbuloni nga goja ime, po por ndryshe. Përpara, dua që Selin të shkosh në dhomën e gjumit, ti je në finale, kështu që s'ke ça pret. Kujdes. Bye. Atëherë yje. Për pak momente, regjia do të më lajmërojë kur të jetë gati. Ju të pestë do të keni mundësinë studio që të shikoni në video wall njerëz tuaj të afërt, shumë të afërt. Dhe janë pikërisht ata ose njëri prej tyre që do të komunikojë se kush është finalisti i dytë i edicionit të 5 të Big Brother. Regjia më lajmëron që i ka gati. Oh. Urime Mateo, ti shkon në finale. Mateo është finalisti i dytë i Big Brother. Jeta ime. Urime Mateo. Dhe njësoj si Selin, finalistja e parë, gjithashtu ke një çek prej 10.000 eurosh. Faleminderit, shumë faleminderit. Si ndjehesh Mateo? Super fare, me ma thënë vllai, gjë më të bukur në botë nuk ka. Atëherë, kanë ngelur dy vende dhe janë ende katër në garë. Brikena, Shëndriti, Miri dhe Rogert. Do ta zbuloj pas pak se kush do të vazhdojë të shkojë në finale dhe njëkohësisht kush do të kthehet në shtëpinë e tij sonte. Okej. I rikthehemi edhe një herë sfidave pas këtij momenti shumë emocionues. Kemi tashmë dy finalistë, Mateo dhe Selin. Çdo minutë që kalon drejt finales edhe më emocionuese bëhet. Tani një nga sfidat, a prit para para se të vazhdoj me sfidën t'ia jap Arbrit këtë zarfin me emrin se e kishte fiksim, urdhëro Arbër. Unë e çon gjithmonë vllai, po ti ke fillu të janë zgjeru dhe gishtat. E po tash. Atëherë, sfida e vrapimit, sfida e vrapimit, ca prej jush e morën shumë seriozisht, domethënë, okej, Shëndriti e ka gjurin akoma të dëmtuar, po dhe Brikena pati një rënie Fantastike, momenti në fund që qaje vetëm aty, oh, po po, po, bravo. ESP Oil, kompania lider në tregun e hidrokarbureve me një standard maksimal në çdo pikë ESP Oil ofrohet garanci për karburantin më cilësor në tregun shqiptar. Me EZP Oil makina juaj ka më tepër se sa karburant, energji fantastike. Shohim pak nga momentet tuaja argëtuese dhe i komentojmë së bashku.